kommentarer. Han ställde ju med Mirko med Vefroa under Tillan i Lagosson. Han var ju så morig och lämnas med passen för en pisa. دکتر اکرام فیتو دکتر اکرام فیتو لیری دکتر اکوان بوش تت بسو تو فیال مو بیتون من بلات ایموزیون در تش بیخم واش دیمشت نش ایری نفمی شتت مدویچار نایم چوفا i cili gjatë luftimeve ka ardhej të plagosja e ti në Dugagjin dhe më pas është dërguar në një ambulant në spital ushtarak të shqiptartë ku kanë filluar trajtimin e tina. Ka qenë i plagosur në anën e djathtë në mushkëri dhe ka prerën në mushkëri dhe gjatë luftimeve ka artejt e zonja ati spitalin nga forcat sërbe dhe e kanë marrë këtë djalin dhe tjertë pacienta dhe i kanë dërguar në spitalin PEJ-s. Aty kanë dërhy kryqi i kuq, i kanë marrë këta fëmi, këta pacienta dhe i kanë dërguar në Prishtinë. Ndërta ka qenë edhe Naim Qufaj, i cili për fat ka qenë në repartin ku e kam trajtu unë. Ka ardhë nona vetë dhe gjyshi vetë pasi babën e ka pas të vdekun, kështu që jenë ardhë mu interesu për ta, i kom fut në dhëmën time e cila ka qenë për balë dhëmës e pacientve në atë kohë, dhe kanë biseduar gjyshi edhe nona e ti me mua kënë se po bisedojmë, e të njëjtën kohë me na ndigjua neve Naimi dhe këta me pa që është në gjendje të mirë, për shkak se në atë kohë u defilojshin mjek këta policia sërbe në për koridor dhe nuk ishte mundësi më hy mrena në dhëmë me full. I kom marrë, i kom për cilë prej spitalit, i kanë pa që nuk është keq gjendja ti, mirë po mas disa ditëve e kom gjetë momentin ku kënë se përshkojmë mi ba dhe analiza në podrum dhe e kom marrë, e kom futë në kerë pa këpuca me disa papulce dhe e kom dërguar dhere në shtëpi. Aty e kom majtë në shpi 12 ditë ku ka qenë najke me dy djelët e mi edhe vajzan si fëmijës edhe pak maj vjetër ka qenë se fëmijët e mi në atë kohë. Kështu që ka najt edhe kom trajtua në shtëpi. Pas luftës ka ndodhë që kom shkuar, kom vizitua edhe ka qenë enda gjyshi vetë dhe u martua, drejtën me thamë, ka qenë ditë gëzushme për mua shumë që o arë në atë gjendje mu martua. Mirë po, unë e këmë kajta ditë, përshkak se mu këtëtë djali jemë, ka qenë suise mocanik i tina dhe ka pas mundësi me qeni gjendje të tilë. Por fatë mirë, aja është mirë, është martua, i ka tre fëmi, jetën në Gjermani dhe suise për shdo vjetë parë nuk e lenë më mpa mua.
mi kanë marrë disa pacienta prej etyt dhe i kanë ndërguar në burg, edhe ndërkohë disa i kanë vrarë gjokën drecën, për shembull e morën prej spitalit e dërguan në spitalin e Mushkrive, tash është Ministria Shëndetësisë, e hoqen për kirurgjisë e quen aty, a ishte me plagë të hapën, dhe i hapshin plagën dhe i lidhur për me radiatori, dhe e quen në spitalin e Mushkrive, dhe për do ditë kom shkue, e kom pastrua, ndërkohë prej aty të kanë marrë, kanë quen në Gjakov, e kanë intervenua në Gjakov kolegët atje, edhe prej aty në spitalin e PS, prej aty në burgun Dubravës dhe me 19 maj, natën gjatë bombardimeve ndërtë part, i pari faktikisht edhe dy tjerë ka vdekë gjakën drejtësa. Ka momente shumë ndryshme që më kujtova në atë kohë, po unë i kisha cekë, këmë cekë edhe një emision tjetër, është dëshmori i Hoxha Junuzi i cili ne kishim problem një pikë me martë, pika rasës shumë. Edhe ai shkon vetë me një bombë, me një granatë, futet mrena në bunker të sërbëti, hedh ata krejt jashtë dhe ty dal jashtë plagosit. Dhe si plaguar vjen të one, ne mundohëm ja dhonë dimen e parë dhe mundohëm mirë, po plaga ishte qaqe e madhe, ishte si krater në këtë pjesën këtu. Që ai në abdes në dorë, duke më pytur, doktor, a kira me fitu? Doktor, a kira me fitu lirin? Doktor, a ku më bësh tetë Kosova? Këto fjallë mu më kujtohen edhe me më plët emocione dhe tash për thamë, vazhdimisht. Në Koshari e 114 dëshmorë. Do më thonë, nuk thëmë që dhe gjithë nga kanë arëtë e ne, po thëmë dikun 60% të tyre kanë arëtë e ne, kusë 40% në fatë kërësish kanë dekin vendin aty ku kanë luftu. Sa i përket plagosëme, është zakonisht kanë proporcion 1/10, do më thonë, me siguri kanë që dikun 1000 plagosën, po e kina pas plagosin, nuk plagosin prapë shkëshin front. Plagosin edhe njëherë shkëshin të për shumë dhëtë puna e Michael, që e këmë cekë edhe njëherë. Ajo është plagosin në Koshare, në dorë, edhe pas një 3 ditëve që qëndërën të nërë prapë shkëshin front. Që e kina pas, po thamë, një persona që e këmë plagos dyherë edhe prapë ka shkëshin front. Ka pas shumë momente të randa. Fështirë është me dalu cili është më e rëndë se tjetëri. Mirë po, moment shumë i rëndë, e cili ka përfundu pak mirë, ka qenë ku më ka ardhë personi, ka vishin 14 a 15 për njërë të plagosën. Isha një pjesër më të madhe të kohës, ishin disa teknikë medicinalë, disa motra edhe disa studentë. Unë isha pjesën më të madhe të kohës, i vetëmi mjek, që li më dëshke me lujtë gjitha rolet, edhe të kirurgut, edhe të ortopedit, edhe të pediatrit, edhe gjinekologut, edhe të obstetrikut e tjere tjere. Ka që më të ranë, kur ka arë personi i plagosni, kisha plumin nën vesh, e kisha dalë në lukë qafës, edhe aj pliste. Une disa her i fshiva, si thua, jam mandër dhe zjandër. Mirë për fatë, aj shpëtoj e mas luftë e mas anej, e ka humë vjetën. Moment i rëndë ka qenë kur në ka dasht me marë personit cilët mas ofenzive dhe majtë, ka qenë i plagosën edhe në anën e djatë të raksit edhe ka qenë në dorë. Në dorë a prej këtu e poshtë, ka qenë e kalbën. Nja 2-3 ditë, kundërmonte pejdorës të i spitali,
nuk gjej shumë sharë për të shkurtu ashtin. Ki shumë skalpela, ki shumë natërmjet e tjera, dezinfektus pak a shumë. Mirë po me 6 maj, ka qenë një ushtarë. Hamzë Bistrica, e kishte një thikë ushtarake me cilën e gjuhën të lisin e gjithmonë e godiste. Në pjesë në sipër me ka qenë punë sharrës, edhe mu më kujtu e kemë marrë atë thikë tina, e kemë putë në gjygëm, e kemë përblu një gjysore, edhe kemë dezinfektu edhe muskut i ashkurtu me skalper, nërsa me te për 25 minuta, na fa 3 kort, që të para pam, u shkurtu dora edhe ashti, edhe ajo vija e demarkacion që i bo me lidhë se kërën shumë masia lidhëm ja bom lidhën e enve gjaku që mos me vardu gjaldire dhe mo a ka qeni për, në përlimi përgjësi shumë e madhe po nishtë një gëzi madhe kër a i duli i shënosh nanën tjetër aty kem qitë otomanin aty kem kjo operacionin masën e kem shrinë spital ka pas e momente shumë tjera të rana ka qeni pacient tjetër ata e kanë majtë me kufoma 28 orë si të vdekun kër kanë qua për vorët e kanë vrejtë që e kapë qërin pak më nëryshe dhe me kermikali prej studimes të jepër e kanë pru këtu me verifikuone a është i gjallë ajo kër erdhë a kishë qenë i gjallë plumi kishë hy këtu në balë edhe kishë metë pjesën tjetër padalë jetishi ka qeni Saraqaku të ështaj sot jeton gjallon. Atëherë na e pashë që ka vedije, gjithëm infuzionin, gjithëm terapin, mas ju knellë, ja heka plumin. Për fatë nuk patë shumë gjakderdje, do ko përshka këse ka prekë paka shumë cendrën e të funit broka, plumi ka depërtu në përbol, nuk ka folnja, 2-3 javë një mujtë ditë, po mas një mujtë ditë ju ka këtë dhe të folnja, ta është të jetu jetë normale. Ka pasë edhe shumë e shumë momente tjera, ka nërë ushtarë, plagosën me granata, me copa, të cilve u dëshke në ato kushte që shfarishën, të kishëm me jo nëzirë granatat, me jo largu, ato atë ku kishëm mundësi, disa edhe se dhe kësaj dite i majnë për tërë, kur s'kena mujtë me nëzirë, disa jo nëzirë mas luftë, jo në të vje, kështu. Gjitha shpresat për një, ja, me pas një ndim, ose një përkraje shëndetësore, kanë qenë këto, të orientume, ka qenë shumë i popularizum gjatë luftës, edhe për pos pacientët e tjerë kanë orë edhe femna të cilat kanë qenë dhunume. Një atë 4 femna kanë orë këtu dhunume, e kanë marë ndihme edhe për krahjen, edhe atë këshillën. Për shkak se ato kanë qenë të tila, ato për mos mu stigmatizu masa nej. Unë e kam vazhdu edhe punën 15 mas luft, 15 vjetë mas luft, e derisa ka orë organizata e për trajtimin e të mbetyrëve të dhunës, i kanë trajtu edhe ato. Më thonë, këtu kanë fillu, kanë ardhë disa për tyne, ato i kanë tregu njënë tjetës që jam kontrolu të doktor Shukrive dhe pas e gjitha kanë ardhë dhe kanë pas biseda me to, kanë pas takime, kanë pas kanë kshila, terapi, ato që kanë pas nevoj, përshka këse në kam mungu psikiatri, në kam psikologu, unë më ka dashë me pas taj dhe rullin e ti. Sigurisht momente që unë nuk mund t'i harroj asnjëherë, është momenti kur është plagos komandanti Muj Krasniqi, që ndimin e kam dhënë në shtëpi. Pas të një moment të për Iran, në fillimet e para të luftës, dhe më thonë me të përmeni datën tre korrik, në atë tetën, ku kemi pas 10-12 ushtarë të plagosën, dhe të plagosën në ranë, me politrauma, me lëndime të për trona, me thymje të hapta, edhe atë ditë kemë pas fatkeqësisht një ushtar të vramë, dëshmorin Muhammed Haxhaj. Por sigurisht që gjatë luftës, momentet rona kanë qenë edhe një moment që s'mund të harroj, kur me 7 prill 99-s, derisa ishim në malë të popullatës të rehume, edhe bashkëshatarë të mitë vritën 14 vetë, edhe ishte pasaj edhe ballafaqimi me të plagosurit, po ato kanë qenë momente trona nështë që nuk mund t'i harrej, nuk mund t'i harrej asë njëherë. Këto plakët e luftës, dhe më thonë, këto jenë gjitha jenë lëndime trona, jenë lëndime trona sepse
prekin shumë sisteme. Ka pas shumë, do më thonë, ashta për me vequ, moj me vequë, moj krasniqin, gas për lacin, do më që ka qenë dërushtarët me mas shumë t'i plakë. Bilez ne i thënëm, e qonim gjegje lezalia, sepse s'ka pas pjesë trupit që nuk ka qenë e prekun prej plakëve të granatës. Ma dhe ka qenë agroni, shumë të tjerë, tash pa di për momentin kështu nuk po më kujtohen, po kanë qenë momente të trauma, dhe më thonë, para neve kem pas fëmi, ka pas djemtëri, ushtarë, civil, dhe më thonë që s'këna pas mundësi mi edhe ndim, edhe ata dhe më nuk kanë mujtë mi përbalue plakët. Po ka shumë momente të trauma, nashta kësha mujtë mi vequ një rast në prill të natë e nanës, plagoset një ushtari, jo brins, tash për momentin, do mon, së përmë kujtuhet emni, duket ka qenë demakën bë emnin, dhe ishi i plagoset shumë ranë, ne bëshëm përpike, do mon, të mdoja me shpetu jetën, mirë po, ishë lëndimi shumë i ranë, ne i kemi marrë të masat e reanimatore me gjakë, me infuzione, po më kam la përshtypje se aty ofër ka qenë edhe babaj ti, dhe na bëshën përpjeki, do më në mi shpetua, po aj babaj ti në të momente shumë trana, do më dhe thot, po doktor, thot, në pisha që jeni të bo, adin përpjeki shumë doja, po nuk, po duke që nuk ka jetë ma shumë, se s'kini që kam bëbo më ma tepër. Kështu që, adin, është bajegi moment i ranë, do më në moment i ranë, adin është, një farë përjetimin i ndjenë shumë rëmë, po rastet të tila ka pas pëllat. Drejtë në të samë, kam shumë kujtime të luftës, përshkak se qënë nga fillimi këmë qenë pjesë mars i luftës, duke filluar në Prishtinë gjithësisht në qendrën klinike, apo në spitalin kirurgjisë, ku kanë filluar ardhja apo prumjen e pacientëve nga lufta. Atë jëmë takuar me pacientët, të cilët më kanë të reguar se si kanë ndodhë tete plagosja, apo prumja pe këtine burgjeve, dhe më kanë të reguar se si janë trajtuar edhe në luftë nga mjekët, pasë që mjekët kanë qenë, thuj se në gjdo zonë të luftës, kanë marë pjesë dhe trajtimin e tyne, ndërsa për një numër të tyre nuk kanë pas mundësi të i trajtojnë, atëherë i kanë dërguar në spital përshka këtë kushteve cilat kanë dominuar në atë kohë dhe kanë ardhë në spital. Aty, drejtë me thonë, matë të randat për mua kanë qenë kur i kanë rafë pacientat, kur i kanë fyrë, sidomos kur ne kemi shkua dhe në mëngjes kur kemi ba viziten, atër në kanë të regua se s'ka po jo ndodhë pacientave gjatë pas ditës, kur nuk kemi qenë në spital. Unë e këm punu në atë ku, deri me 18 mars 99, këm punu në spital, dhe i këm për cilë gjendjet se qka pëndodhë dhe thuj se për do dit i kom referua gjithësisht i kom dhanat se qka pëndodhë në qik, Enver Maloku, mas shumëtit që kom bisedua dhe i kom dhanat, po ashtu edhe bashkëpunëtorët të tyre që i kom shpënda të dhanat se s'ka pëndodhë ndaj pacientave në klinike në kirurgjisë. Kanë
pas vujtje të mëdha për shkak se nuk janë trajtuar si pacient, por si kanë qenë të lidhur për radiator, për kreveta, dhe trajtimin ndaj tyre ka qenë më shumë i rëndë si me kanë ndoshta asë të shtazë nuk mundet me bënë. Po ashtu nuk ju kanë lejuë dhanin e terapisë, shumicën o dashtë me ble vetë pacienta, apo për gjak duhet o dashtë me vrapur me gjithë donatorët të afrëm të tyre, njërë që më trajtu këta pacientat. Kështu që ka qenë një gjendje shumë e rëndë, edhe për pacienta, apo edhe për personelin shëndetësor shqiptar që kanë punu në atë kohë në Spitalin Prishtinës, ku me të vërtet kemi pas raste, dhe nuk kemi pas mundësi më ju ndihmua. Kur në thonte se e kanë lidhë për radiatori dhe e pashëm mëngjes, arke policia në ishin gjatë vizitës të person e të mjekve dhe nuk ka leju me full diçka apo me ju dhonë ndihm ekstra apo me ju pru ushqim diçka tjera dhe me ju dhonë, ndo njëherë ka ndodhë me ju dhonë na, mirë po ma pas i kanë rejë ku e kini marë, pse kini marë ushqimin apo trajtimin ekstra për juve, kështu që ishëm në mes dy zjarëme që ka me bëmë me ata pacienta. Mi dhonë ndim i reshin, mës mi dhonë vujshin, kështu që kemi qenë në një gjendje shumë të rëndë. Këtu është ambulanta e parë e ushtrisë limtare të Kosovës, dhe këtu jenë në Strehu, gjithësisht jenë mjekuat të plagosit e parë të betes të Likosharën dhe Qerizit, me 28 shkur të vitit 1998, dhe zbashku me ushtarët, i kemi tërhik të plagosit dhe i kemi sjellë këtu. Këtu kemi qëndru dikun deri në fillim të prillit, dhe këtu mu i me thonë lirisht zdo komandant që ka ardhë, edhe këta që kanë qenë mrendë, po edhe ta që kanë ardhë për jashtit, kanë ardhë dhe i kanë vizitua të plagusit në këtë ambulant. Ka momentet shumëta, po unë kësha me vequ për shangull 4 marsin, kur komandanti Adem Jashari vjen bashkë me bashkë luftarë të ti, në vizitë Sabit Gecit, Sabit Ladrusit dhe Musa Jashari, që ishin të plagusit e parë, pra të betesë, Likoshan dhe Qerezit. Mandej, ka dhe momente tjera kër jemi taku edhe me ushtarë tjera, edhe me komandantit tjera, por edhe me disa mjek dhe kolegët të tjera që vishin me në ndihmu dhe në trajtimin e të plagusurve. Puna ka qenë, dhe më thonë, me zhvillu punën dhe aktivitetin, ka qenë shumë rënë. Në ratë parë, për shumë, kemi qenë stafi mjaftushëm. Edhe një pjesë që kemi qenë, nuk kemi qenë një pjesë. Kemi pas pregaditje specialistike, po jo shumica e personelit. Mandej në anën tjetër ka qenë mungesa ma dhe banave. Mirë po ka qenë angazhimi të gjithve, na kemi pas mbështetjen shumë të madhe të popullatës, kemi pas mbështetjen shumë të madhe të shtabit zonës dhe një farë mënyre, kemi arritë plus, organizatat ndërkombëtare të përfshirë në Terezin dhe organizatat tjera ndërkombëtare na kanë ndihmu shumë në furnizim me bana. Fillimisht ka qenë, ka pas vështërsi të maja mirë, po kemi arritë mi organizu edhe kanarë, edhe personel, edhe mjek, edhe kolegë tjerë nga qendra Prishtinjës dhe një farë mënyre është janë kryu kushtet më të mira për trajtimin e të smurë dhe të plagosurve. Kosharja është për mu dhimbja edhe njëkosisht krenarija.
krenaria është se për herë të parë populli shqiptar organizuar në mënyrë s'po them perfekti, po në mënyrë shumë të mirë që t'ju kundërvejet armikut me gjitha mundësi që ka pasur. Sidomos ka qenë mirë organizum kjo mbrojtja e ushtarit me mjekët që kanë qenë aty. Një fakt që është shumë më rëndësi është për shembull që të gjithë gati ushtarët që kanë qenë të vaksinuar. Pra mendon, not cool. Të gjithë ushtarët e kanë kry kursin e triazhit edhe kursin e ndihmës së parë. Mandej i kina pas të gjitha hallkat e mundësit e ndihmës të ushtarit, duke fillu prej ndihmës parë që u dhënë ka vetë ushtari, triazhës aty, mandej ka prit mjeku i jonë në front, mandej e ka prit specialisti, mandej ka arë në spital në Bajramcur, edhe prej aty kur nuk ka pas mundësi me intervenuës në spital në Bajramcur, është transferu me helikopter në Tiranë. Në këtë mundësi e ka pas, ka qenë shumë mirë organizume. Falë njerëzve aty, falë, përshërish kësha me falem diru doktorët të Bajramcurit që në ka ndimu njerëz zakonisht shumë që ne të jemi të të dhajmë dime në ashtu si duhet. Ekzistojnë një 14 libra protokollet, cilat i kom pa dorëzuar në shtab të MK-s, tash nuk di ku janë, në zonën e 4 mbrojtje Mitrovicë, me mija e mija kanë qenë, sigurisht brenda ditës kanë qenë mbi 100 persona, kështu që është një numër jashtëzakonisht i madh, ka pas persona prej zonës Llapit, prej gjitha zonëve tjera, prej qytetit, prej tanorve, e vetëm ja pikë shpresën, mbështetëse për me gjithë ndihmë, ka qenë kjo, gjatë tanë kohës. Ka qenë spitalin Bajgor, ka qenë Kovacis, mas ofenzivët disë ka lëviz, nësa kë, mas ofenzivët dy majët ka lëviz pak, por prapin a këtu i këto dhe të këna vazhdu dhe i fund luftës. Në momentin kur balafaqohë është një mjek, një punëtor shëndetësor, po marrë edhe tjerë, se ka pas edhe, e kem pas edhe kuadër me shkollat mesme, infermier, motra. Në momentin kur ti balafaqohë është, jetu balafaqu me jetën, me vdekje në fakt, jetë apo vdekje, edhe ti nuk mendon kur gjatë tjetër. Absolutisht nuk mendon. Kur ti e din se të në kohën jenë në presionin e granatavë, në presionin e plumbavë, edhe ti e din që dikush, po e kia edhe një ndjenjë që dikush është atje prapa që është të mbrojt, edhe natyrisht, po ti nuk ki kohë më mendu se që ka pëndodhë me mu për momentin. Krejt fokusi i mjekot është, apo mujë me shpetu këtë njeri, apo mund t'ja ofroj shërbimin ashtu, si që meritan edhe si që duhet t'ja japim një shërbim njërë profesionale. Këtu që shumë situata nuk im pas shumë kohë më mendu ma gjanë se sa për momentin që zhvillohet aty. Sigurisht se në situata tjera, kemi menu edhe për jetën, kemi menu edhe për të mirat që i sjell jeta edhe për lirinë. Kështu që në momentet kur ofron shërbimin shëndetësor, edhe fokusi i mjekut është aty. Kështu që edhe në kushtet që paqe, edhe në kushtet lufte, aty është fokusi. Por gjithmonë, një ndjenjë ka qenë, ose një pyetje që kemi shtruar veten, është vetës, edhe pas reagimeve, edhe pas shërbimit, unë është vetit i kam shtru pytje, a bona matë miren atë që. Edhe gjithmonë në mënu me dit, a im të bo matë miren, apo mujme bo matë miren. Mungesa e bona, mungesa materialit sanitarë, kanë qenë një ndër sfidat matë ma që një në balafaqu, por zakonisht kem tentu që edhe ato ti përdorim me një kuqir lek, edhe të ofrojmë për një bari, ose për një lidit plagës, pos në vdes dikush që ish shumë e rëndë. Mjekët edhe infermierët
kanë qenë të përcjellën edhe në spital, edhe në zonat e luftës. Në pikat policisë, atëherë i zashin dhe i rreshin personelin shëndetësore. Se kur kemi mbrinë në zonat ku ka pas luftime, shumë ma letë këm kalu atërë, dhe atërë nuk këm pas fërt frikë drejtën, me të thanë edhe në atë situata. Na nuk kem shku për kur farë qëllimi në luftë, minimu, po kem shku qëllim kërësoj, minimu popullit tonë, minimu e ushtrisë tonë, minimu e një popullit që ka pas mbijetesën qëllim kërësor. Aja ka qenë situatë të jesha, po të mësirë që kërësot Shakespeare, për fatë mendimin e natë ose të ushtrisë tonë, ere dhe rritë e liria. Mirë, po mas liris, jo vetëm për neve, po për gjithësi, për veterant, për populatën, për nuk është bo, ashtu që kena shpesu. As një ushtar, që ka qenë ushtar i Mirëfilt, nuk ka arë këtu me shpetu. 99% keme ndu se keme vdik, keme ra për atë dhe. Mirë, po gjë njëri për njës, ka pa dëshirë me qenë dëshmor, me qenë shëhet që shtot populli, edhe me ditë për që ka po bjedë. Zënjene për neve i ka pas dy mendime. Ose kemi mu zhduk, qështë e ka zhduk, e ka zhbo, Nishin, Toplicën, Kosanicën e ato vendet tjera tona të Dardanis, vitin 1876-78, ushtria sërbën krye me Rusin Qarnojevic, generalin Qarnojevic, ose kemi me shpëtu. E nëse shpëtojmë, kemi pas shpresë që kam nga marrë bota lakmi. Thëshin njerëzit, nëse shpëtojmë njëherë, kam në marrë duja e lakmi, këna me hongër me lukë dukatit. Mirë po mjerë është për shefë se ajo shpëngullë, ajo varfënia, ajo papunësia, ato gjanët, pa drejtësit, edhe janë të vazhdu. Kemë shpesë që kjo gjenerat e re, e politikanëve të ri, e rinisë tonë, kam e mësumë nga kjo edhe kam e mba sanët ma mbi, se sa kanë qenë dhe i tashë. Nuk kam dëshirë që edhe njerëz të luftës, edhe ata që kanë kontribu në luftë, dhe dalin bi tjertë, por dhe vlerësohet aje që ka ndodhë. Vetëm ato që ka ndodhë, të shkruhen ato që shëbimit që e në fru shëndetësore, se dhe me kolegë të mitë luftës që kërë i kam taku, nga vetëm ato të shënime, vetëm ato të dhonat që i japim, është madhashtore. Nëse për diçka që mujë më thonë që jem shumë i lumëtën, jem i lumëtën se në ato rëthona, as edhe një plakës më ka infektu. Dhe më thonë, me ato pak kushte, me ato, ka qenë edhe fatin do shta, po ka qenë edhe ofrimi i shërbimit. Por, kur degradojnë fymje për njerës të luftës, ajo është gjoja ma dhimshme që mund ndodhë. Nuk dëshiroj që t'jem mbi tjertë. Po me tjerë, po të vlerësohet vetëm aja që ka ndodhë. Të vlerësohet, sepse nëse nuk e vlerësojmë, edhe të kalumen, na gjithmonë do të vetë numrojmë. Edhe gabimet, shpeshe një histori, kur të përsëriten, ato dalin ma kese, nuk përsëriten të njëta gjona. Dere me sot nuk është dënua asë një person i cili ka ban zullum ndaj pacientve apo vrasjen e personelit shëndetësor në Kosovë. Prej këtyne 4-5 vetëve, asë një nuk është i dënua. Se kam edhe rastet tjera në infermierë, për shembull, nuk e kanë mytë vetëm personelin ato, por ja kanë edhe antarët e familjes ja kanë bërra. Kështu që edhe të ato e raste nuk kemi asë një rast i cili ashtë i dënuar dheri me sot në Kosovë. Për këtë kam dërguë materialin Ministrisë Drejtësisë, mënyrë që të kënë të dhanë natë argumentet
me marë masa gjithësisht me ba ndjekjen atyne cili kanë ba zullum ndaj populatës apo pacientave dhe personelit shëndetësor. Jemi në Kosovë, e di situatë, ndoshta edhe sot më ndodhë, diçka më në besej, prap do të me pas shëndet, prap do të ishna kyq me ndihmua. Nuk i këmë ban ndihmen për më ndihmua dikush. Ato është e mirë pushteti Kosova me dhanë, ose me njohi, ose me thonë kesh, keni ba, atë dishka me dhanë, se janë bi 300 mjek që jam duke mledhë materialin, janë që kanë marë pjesëmarës të luftës, dhe janë dikun rrëdhë 600 infermierë që kanë dhanë ndihmë, dhe drejtë me thonë, në vend që me më kujtu shteti për ta, se sa kanë ndihmuar shumë dhe i kanë dhënë ndihmë shumë të madhe dhe i kanë shpëtuar jetra drejtën me thonë, në ato kushtet cilat kanë vepruar, mirë po, asë një për mjekve nuk e ka bo në ato që duhet me marë, se unë në këkum dita do të shpëtoj heq, apo jo. Kështu që asë njëni për i neve që kanë qenë personel shëndetësor, po ashtu edhe populata, asë njën s'ka ditë që do të shpëtën, mirë po me thonë mundat diçka që me thonë personeli shëndetësor ka vepruar në këtë mënyrë, duhet me pas një për ndihmë, apo diçka tjetër nuk ka pas. Jo për mua, s'po thamë në përgjësi, po thamë për kolegë të mi. Jo, nuk kanë thirë nësi gjykat, dhe funit edhe mund më thirë, por nuk kanë thirë asni gjykat, asni më dëshmu se ta nuk e në ti njek krimet serbe, se sigurisht se mi njek krimet serbe do të kishin thirë, sepse kam pa krimet serbe, për tjerat nuk kanë thirë. Jo, nuk jam dëshpru për thamë falë këti organizimi që kena pasë. Se e di që edhe për të cishtë një vështri që të s'kish mujtë ma shumë me dhonë së kjo adhonë na. Aty. Se ne e kena adhonë maksimumin. Aty. Më me kushte që i kena pasë, ashtu nësë për thamë, të shë atë kishtë qenë një spital fushor, kishtë qenë edhe ma mirë, po ato kushte që i kena pasë, ne kena adhonë maksimumin, kështë që unë ndihem krenar për atë punë që i kena borë atje. Po, një kësishë edhe dhimbje se në kam dek njerës matë mirë kombi tonë. Njerës që kam dhe njëtën për ty, të uta, për mu, për motrën të emë, për blanë të emë, për gjithë ta që jemi këto. Kjo është një vepër e madhe shumë, cilë duhet ju përkullë në stop. Unë kisha thome të me respektu pak ma shumë. Neve në respektuam populli. Në respektu mediat si ju, me këto emisione që përna vjenë. Shtu që nuk ka nevoj se unë ka qenë kjo është ka qenë obligim i jemi. Kjo është obligim i jemi edhe që e kumë kry me plët në qefë, me plët dëshirë. Edhe pa tjetë edhe njerë në prapë do të shkoj. Se një duhet me bu për kopin ma shumë. Se tash që jenë të mund.
pas djem, ka pas, ka pas njerës të ashtë mirë. Në, në Koshare, me siguri edhe, edhe në betje tjera, ta shtimë mësë të koncentruohemi që Koshare, që ne i kina shumë bërqë. Kina bërqë këtë liri që i kemi po e gëzojmë tani, kina bërqë shtetin që i kemi tani, i kina bërqë gjithë të të mira që i kina nga kështet. E që fatkesish nuk po e akëthejmë si duhet. Është bërë krim, o bërë gjenocid, jënë bërë gjithat mire të mundshme që i kanë mujtë më bërë në Kosovën tonë, edhe është na posedojmë edhe video incizime, edhe foto negativa, edhe fotografi, edhe shumë dokumente dhona, ato të gjitha mas lufte ka pasë, shumë intervista, shumë shkrime, shumë mbledhjet dokumentacionit për shkakdame që janë bëtë luftës e tjera tjera, mirë po mjerisht në arkivën e komunës dhe ushtresë që shkam dëgjuë, në ashtë ta keni qenë ju prezent, në ka thonë kryetarit Ahiri që nuk egzistojnë, kush i ka marrë ato, ku i kanë qenë, nuk e dim, por prapë se prapë nëpër popullatët këtu ka. Ata që janë gjallë, mujnë me tregu. Unë për shemë kam qenë 3 herë dëshmitar në Den Haag. Nëse na heshtim, nëse na nuk i argumentojmë, nëse nuk i akuzojmë, atëherë historia ka me në përësi që nga ka përësi shumë herë. Sepse edhe në Toplic, edhe në Nish, edhe në ato të tjera, është ushtru një gjenocid, një të merë i në gjajshëm, të cilin mjerisht asë një herë për cilat krime nuk është gjyku, a i që dashë mu gjyku ose mu denu. Gjithmonë, kur tentohet të vritet njerëzimin mas, a e ka kuptimin e gjenocidit. Unë të mora shembol, tu edhe në rethin afer kim pas, po të mora shembol vetë që jem dëshmitarë asaj periude, ku nuk bëhet dalim, se ma nuk është fokusu të bëhet lufta mes ushtrive, po thjesht edhe ideja tyre ka qenë se të renojnë gjithë shka që kanë para vetët. Natyrisht se kur ty të vritën me njëherë, të kim plotë se shembojnë Kosovë, pastaj, kur të në tënë të farosë në masë, gjunë granata në mes popullatës, edhe vratë me dhjetra njerëz, nuk ka ti të remen. Aja të i kalonë për masat e një krimi, do më thonë, ajo është thjesht tendenca që me të shfarosë. Edhe faktikisht, kur dikush të në tënë të shfarosë një popull, ajo është gjenocid, nuk ka term tjetër. Bas përvojës time, do më thonë, situata ka qenë shumë eranë. Ne kemi pas rase, për shembull kur jemi tërhiq prej spitale ose prej vendi kur kemi qëndru, kemi pas raste kur për shembull prind i kanë lënë fëmijën e vet. Domthonë kjo tregon që ka qenë një gjendje shumë e tmerrshme. Domthonë kur secili e kshir vetëm veten e vet, ajo është një gjendje shumë alarmante. Mandej kemi pas raste fëmijën, ne kemi pas fëmijë të plagosur, kemi pas civil të plagosur. Edhe po çka ka qenë domthonë më keq ne kemi dërguar edhe sepse ka qenë fillimi edhe ne kemi menduar se civilt do trajtohen domthonë në spitalet shtetit që kanë qenë të administruar prej serve mirë për fat keq shumë pacient shumë civil që kemi dërguar ata kuptohet përmes mekanizmave kështu të ndërkombëtarin dërguar aty. Mirë po, një pjesë e madhe e tyne nuk kënë këthy gjallë fare, dëmonë, nuk kënë këthy në shpia tyne. Një farë mënyre, dëmonë, nuk kanë kursy, dëmonë, asë të plagosën, asë nuk kanë kursy fëmi, mandej nuk kanë kursy asë mjek. Për këtë dëshmi, është mirë një këshill apo një pjesë e Ministrisë Drejtësisë, se dhona ka, fakte ka, me hullumtuë se edhe ku janë pacientat, edhe qka u bo me pacientat gjatë luftës. Jo, kjo është gjenocid. Në bazë të definimit, thëtë se kjo i takon gjenocidit që kanë bo sërbë ndaj personelit shëndetësorë dhe pacientave. Shteti jonë duhet me filluë sa ma heret përshkak se ka të faktet ende
dhe janë personat gjallë të cilët munden me dhënë të dhënat se çka ka ndodhur në Kosovë. Mushteshin sytë nëse pushoj, lirin tënde me ambrua. Mal ku kjo fë qapu im, nëse më vrasin pa luftu.